Forcat e Rinea u përbadhen me plumba në fshatin Barbullosh të Shkodrës gjatë një aksioni për arrestimin e një 49-vjeçari të cilësuar si person me rrezikshmëri të lartë. Objektivi ishte Agim Gjata, person në kërkim për armbajtje pa leje, I dënuar më parë për vrasje. Kur agjentët speciale rrethuan në banesë, ai u përgjigj me armë thirrjes për t'u dorëzuar. Në momentin që shërbimet e policisë kanë rrethuar banesën dhe I kanë bërë thirrje shtetasit në emër të policisë së shtetit për t'u dorëzuar 49-vjeçari, ka qelluar me armë zjarri në drejtim të shërbimeve të policisë, informoi policia e Shkodrës. Por skenari I kundërshtimit me armë nuk e shpëtoi nga arrestimi 49-vjeçarin. Forca speciale arritën që të deportojnë deri në banesë ku e neutralizuan dhe e nxorrën me pranga në duar. Fatmirësisht, situata e rrezikshme përfundoi pas një person të lënduar mes shërbimeve të forcës speciale Renea. Kontrolli në banesë më pas zbuloi arsenalin e armëve që Agim Gjata mbante aty, një kalashnikov me cilin qelloi polici, një pistolet, municion luftarak dhe një palë dylbi. Veç akuzës për mbajtje pa leje, Gjata do të përballet me drejtësinë dhe me akuzën e sulmit me armë ndaj efektivëve të policisë në krye të detyrës. Hetimet për të do të vijojnë nga prokuroria e Shkodrës. Agim Gjata rezulton se ka qenë dënuar për vrasjen vitin 2011 të fëmijës të tij 61-vjeçar ndot Çeliku. Edhe në atë kohë ai u vu në pranga nga forca speciale pasi u mbajti rrethuar për 5 orë me radhë. Operacioni godua neutralizimi.